Kryeministër, Shqipëria ka hyrë në një krizë institucionale dhe politike për shkak të mos marrëveshjes mes kryeministrit dhe presidentit për datën e zgjedhjeve, por edhe opozita që proteston që nga fillimi i vitit. Ku e shihni zgjidhjen dhe si do ta ruani stabilitetin politik në vend? Zgjidhja është e qartë, është zgjidhja që mbështet gjithë komunitetin ndërkombëtar dhe patjetër edhe shumica dërmuese e popullit shqiptar, që do të thotë se zgjedhjet nuk janë të politikanëve, janë të popullit. Populli ka drejtë zgjedh në ditën e përcaktuar nga kushtetuta dhe nga ligji, dhe politikanët kanë detyrë të paraqiten para popullit. Kush nuk paraqitet para popullit, është i lirë ta bëj, por historia ka treguar se jo vetëm nuk fiton asgjë, por përkundrazi paguan një kosto të madhe politike. Më 30 qershor ju insistoni të shkoni në zgjedhje, ndërkohë që 27 nga 61 bashki të Shqipërisë thonë se nuk do ta mbështesin këtë proces. Përkundrazi ata insistojnë që do të përpiqen ta pengojnë atë. A mendoni se mund të mbahen zgjedhje në gjysmën e Shqipërisë? Zgjedhje do të mbahen në gjithë Shqipërinë. Ata që përpiqen ta pengojnë janë gabim. Luajnë me zjarrin, sepse djegin veten në raport me ligjin, dhe ligjet janë të qarta, zgjedhjet kanë një administratë zgjedhore, kanë një gjykatë zgjedhore, dhe bazuar edhe në opinionin e kahershëm të gjykatës kushtetuese të Shqipërisë, çdo problem i kujdo me zgjedhjet adresohet në gjykatën speciale zgjedhore dhe askund tjetër. Kështu që janë përpjekje të dëshpëruara, cilat nuk kanë asnjë shans që të përmbysin bazën e rregullave të bashkëtesës demokratike. Nuk është problemi se unë insistoj që të shkojmë në zgjedhje, unë insistoj që të respektohet kushtetuta dhe e drejta e popullit për zgjedhur. Megjithatë, presidenti e zhdekretoi dekretin për datën e zgjedhjeve. Gjykatë kushtetuese Shqipëria nuk ka për momentin, ku do të vërtetohet vlefshmëria e këtij vendimi, por edhe vlefshmëria e mbajtjes së zgjedhjeve. Gjykata kushtetuese e ka dhënë opinionin e vet disa vite më parë dhe ka nënvizuar se aktet e presidentit janë akte individuale, të cilat kur lidhen me zgjedhjet adresohen në gjykatën përkatëse që është kolegji zgjedhor dhe askund tjetër. Kështu që jemi të qartë në këtë pikë. Për sa i përket aktit të presidentit për zhdekretimin e zgjedhjeve, është një akt absolutisht i pavlefshëm, si dhe për bërë një shkelje të rëndë kushtetutës, për të cilën presidenti është një procedurë shkarkimi në Parlamentin e Shqipërisë. Gazeta Gjermane Bild nxori një numër regjistrimesh ku dyshohet se ka përfshirje të Partisë Socialiste në manipulimin e procesit zgjedhor. Zoti kryeministër, ju si kryetari i Partisë Socialiste, a jeni të gatshëm të përballeni me këto akuza dhe si do t'i adresani ato? Faleminderit për pyetjen dhe pyetja që pason këtë pyetje është pse këto përgjime nuk janë përdorur për të bërë një hetim shterus, pse qysh prej 2016-ës këto përgjime janë mbajtur mbyllur dhe nuk është bërë asnjë hetim, dhe pse këto përgjime të mbyllura janë dërguar tek partia e opozitës dhe pse partia e opozitës këto përgjime i dërgon në Gjermani për t'i paraqitur si zbulime gjermane. Këto nuk janë zbulime gjermane, këto janë përgjime të prokurorisë shqiptare, të cilat në mënyrë të paligjshme janë keq përdorur, duke thyer rënd sekretin hetimor, dhe përgjigja është e thjeshtë, përsëri e dhimbshme por e thjeshtë. Përgjimet janë kthyer nga një bazë për të hetuar në ushqim për të helmuar njerëzit dhe për të helmuar opinionin ndërkombëtar në prag të çeljes negociatave, sepse e gjithë çka po ndodh në Shqipëri është një përpjekje e dëshpëruar për të frenuar çeljen e negociatave. Pse? Sepse me çeljen e negociatave fillon bashkëbisedimi për antarësim me kapitullet e drejtësisë dhe nuk është thjesht çështje çfarë ligjesh ka Shqipëria apo si po e pastron sistemin e drejtësisë përmes vettingut,
por Shqipëria duhet provojë që ka një sistem drejtësie që i vendos të gjithë të barabartë përpara ligjit dhe ndëshkon këdo, që nga më gjatët deri dhe më të shkurtët, që nga më të fortët deri dhe më të dobët, kur ata shkelin ligjin. Dhe këtë e din shumë mirë organizatorët e gjithë plani dhe nxitësit e gjithë kësaj dhune. A mendoni se Bashkimi Evropian, megjithëse nuk dha datë të hapjes së negociatave, dhan sinjale pozitive. A mendoni se do të hezitojnë për këtë datë për shkak të zhvillimeve politike dhe krizës në Shqipëri? Rreziku që ky plan qartësisht antikombëtar të mund funksionojë është real, sepse në fund fundit e gjithë kjo që ndodh nuk ndihmon ata që duan ta ndihmojnë dhe ushqen ata që s'duan ta ndihmojnë. Kështu që rreziku është real, por sidoqoftë përpjekjen e do ta bëjmë deri në fund. Bashkësia ndërkombëtare dhe miqtë e Shqipërisë kanë bërë thirrje që kjo krizë të zgjidhet me dialog të brendshëm politik. A keni ndonjë ofertë për opozitën dhe ku është kompromisi? Unë kam insistuar për dialog gjithmonë, kam bërë të gjitha përpjekjet për dialog. E vetëm një gjë që nuk mund të negociohet është demokracia dhe patjetër nuk mund të negociohen edhe afatet kur populli duhet marrë fjalën. Këto janë të panegocueshme. Gjithçka tjetër është lehtësisht e negocueshme. Faleminderit, zoti kryeminist. Faleminderit.